Si kalove? Mirë, si e. Si jeni, mirë. A, që bale di? Mirë, sa po erdhëm punë, sa po erdhëm, parku makinën, kishe niz muzika, bile se dëgjonim edhe jashtë të parkingu, erdhëm këtu fringo me super energji. Voj, bole, është, sa fillon bole o bole, dalë natyra. Është ato momentet që vjen një tigër në gjungël që ndalojnë dhe zojt, ndalojnë dhe gjitha këshu një heshtje, ja nisja o bole, makina ndaluan, treni u fik, e këshu me radhë, dritë atikën. Gjithë shka ndalon dhe fap, fillojnë treja aty hapi televizor, na gjeni neve aty, mirë se erdhët, mirë se ju gjetëm. Qa ditë është sot? Sot është e mërkur, një ditë një aftë veçantë, ditë mërkur, 2 shtator, 2015, ditë e pa përsëritur, nuk është se vjen prapë. E dipë se i përmend ditë të rutizmës, jo. Se kam thënë, nga që janë gjithë pushime dhe se kanë haberin kalendarit. Mos më pyet një njerëz çfarë ditë sot as nuk ja ka haberi fare. Mund ta kesh për ata që janë në shkollë, po ata që janë në shkollë kanë rreth 3 muaj që bëjnë. Ato që janë punë kanë ja 30 vjet që se din kalendar. Ata që janë di vetëm shtun diel. Ata që janë në shtet. Ah, the same shit. Ata që janë në shtet çfarë ditë sot kafe. Çfarë ditë është si diet? Çfarë ditë është sot dekafeinato? Dekafeinato, po. Jo, ata i ndajnë kafe mëngjesin, dekafeinato mbas ditë. Ah, vaj dekafeinato ora o burdo ikim. Hajde ikim. Për çka do servirim sot? Dojmë, po, Mateo do të them. Për do të flasim për kontaren tonë, cila luan pas ditës. Erdhi. Plani, erdhi. Do të flasim për aksionin e ndërmarr kundër informalitet. Do të flasim për një franceze, e cila do të përfitojë shumë para. Do të flasim, për një zëng. Një zëng, sa bukur. Ndërmjet një çifti. Do të flasim prapë për atë francezen që folëm dje që kishte ngel me barrë dhe do ta sqarojmë të gjitha. Nuk është do të ikim gjithë pikë bar. Kishte ngel tamam me barrë ajo. Do të heqim gjitha pikpyetjet. Për 3 efektiv të policisë, të cilët kanë marrë një njoftim shumë të çuditshëm nga një person dhe për Britaninë e Madhe, e cila tashmë Britania e Madhe ka një problem të madh. Por për te këtyre do të lexojmë komente. Kemi dhe ato të përditshme ti ma mbajalldi etj. Që ju i dini vet tani. Ja ta janë lajme të çastit absolutisht. Absolutisht lajme të çastit. Tani i kemi Dua Lipa ose Dua Lipen, siç i themi ne këtu. O Lipe. O Lipe. O Lipe, po ku jemi? O Lipe, o Lipe. I kemi New Love, dashuri e re, dashni e re, se vda. Kam qef ta them këtë Vodafone Power to you. Po. Eksakt. Në fakt unë ja them vetes Vodafone Power to me. Power teta. Por 4G-ja është për të gjithë. Aplikacionet e ndryshme të Vodafone-it janë për të gjithë. Eventet që organizon Vodafone-i i thonë të gjithë, kështu që Vodafone.al për të informuar dhe sigurisht hapni sytë majtë Aziatas për të parë që Vodafone janë parët me 4G. Rrjeti më i madh 4G në botë. Pikërisht kështu janë dhe rrjetet tona sociale ku ne i ftojmë gjithë të argëtohemi dhe të informohemi për të gjitha. Mat.pikal, me do bëni gjithë andej në çdo rrjet sociale, ku shikoni teksa kalojnë atje poshtë, bëni mirë të na ndiqni, sepse për çefin tuaj, si thonte një kolegu jon, s'kam çfarë të them koleg, se i rriz vlerat vetes. Po çanë. Ha. Ti do të për çefin tuaj. Aha. Një kolegu jon. Do rritesh, do rritesh. Do po po po. Diskutohet, cila është tema sot? Tema sot është si reagoni kur shikoni një kafsh në rrugë. Le të ndihmoj pak sa regjia për të parë foton dhe për ta gjetur lehtësisht, po themi në rrjetet tona sociale, pikërisht në Facebook, pra. Ju mund të komentoni, Mateo, si është reagimi jot kur shef një kafshë çuditshme? Pse ka kafshë në Shqipërinë? Tu të shef këmë në përke më, e ka thona i modi. Këtu për shemë kafshë mund tjetë në njëri që mund të qëtë kafshë. Si reagon. Ta si gjo më rudizma. Bë si kur vazhdo punë në tate. Që më thoshin i vogën. Po tira ka qenë kafshë me çuditshme që ke parë në Shqipëri? Ke parë në kafshë? Përveç kuaj, gomer, çuditshme. Ato i shef dhe në apartamente. Për që çuditshme që është? Ku ka Luani, gjarë për një... Qa? Një mi, ku ka minë. E që diqë mi ishe kur shkova të kopshë zoologjik dhe spash të kafshët. Qa do ti? A kishte pula? Nuk e di. A kishte qingja, dele, shumë e ratë. Qa prisje ti gjenë kopshët? E që diqë nuk e di. Ti? Unë vetë njëherë që pash një kafshë të që diqë në rrugë. I ke me vrapë. Jo, thash hajde bëjmë trejat bashkë dhe ja ku jemi. Dhe ja ku jemi këtu. Shef, je zbutë si mi. Apo që kafshë të çuditshme në Shqipëri është si thotë Mateo, ka këmbë në përkë. Janë ja 3 milion domethënë. Kafshë çuditshme këtu po. Nëse do ta quash njeriu kafsh po. Po, po. Janë ndonjë 7 miliardë në të gjithë njerëzimin. Po, lobi. Shumë cika, nëse. Po unë pak kreativ dhe ne do të. Unë pak kreativ. Na thoni olla, ka kafshë çuditshme një lind pyetja në Shqipëri. Kafshë çuditshme. Po ka insekte. Shef rrop që bërtasin çon nga lokali se shoh. Ja pra, shef kur do të bësh kreativ, insekti mund të jetë. Po, po çka kemë zotrisë është, po kur thotë ajo, kupto, ulesh tash drek në restorant ti,
ke 6 moca këtu, 700, se s'ka krokodila. Pa më rak. Pa më se janë të lokalit, mëse edhe jashu janë pasëm. Ke vjerën. A kuptot. Ke vjerën e ti që ka lëshu. Ke vjerën, e kështë që ka lëshu kolot aty në lokal. Atë të vjetërën ki kujdes sot, se qëtë s'ka fshoj. Atë se do bërë të tanozi, ma të kish kish. Vazhdoj me full option, besa. All in. All in. Do prosh kështë shërbime. Gënë me barë kriko. Kriko e vogë, kriko e modë. Shtatë zonë, binyak. Në fshatërat e Shqipëris, vla, lënë me barë dhe me shuji. Se po diskutonim tani me Rudin, do më thënë. Po, aji... Si ishtë ajo tha... Ajo francesë, kush? Ajo tha, i tha francesja pas i kreu mërdhënje seksuale me një barit shkret nga fshatërat e Shqipëris, i tha... Do vish do t'i lësh gjitha dhe do vish me mua në Francë absolutisht i thot. Jo, nuk mund t'i lësh gjitha, do vish zbet fjallë. Jo, ajde, jo, sa t'i thot mirë do t'drgoj vlajnë, është po aqim mirë sa t'i thot, një gjithë për të them, thot. Vjetë shkoj me Arushën, thot, akoma në s'jel mjallë. Akoma me nera, Arusha, se t'ja themi ta mamë, dhe pas taj vazhdoj me lajmin për komtarën tonë. Ajo turistja dje francese që kishë ngell me barë e tjerë, Mosa Hani, po, nuk është e vërtet, nuk ishë ngell me barë ajo. Dhe më thënë... Jef nga to me kancer, tha. Jef nga to cikaret me kancer, jo nga... Edhe kjo ishte vetëm një mënyrë marketingu për të sjellë sa më shumë turista në Australi, sepse ajo kishe qenë Australi me pushime, edhe kishe dalë me video në famshme që du të gjej babajnë e fëmijës, që është këshu, këshu, është ashu, dhe ishte mënyrë marketingu rutizmo, e ka parë gjithë bota dhe kishte promovuar plajët e Australisë. Turizm shtatëzanor. Si shtatëzanor, më? Është, po janë ca shoqe polake që nuk kanë partner, do të vinë këtu, për shembull, duhet të afrojmë dhe në këtë shërbim, edhe ti mund të afrosh të shërbim, si puna krikos që po të shash pare, një fmi, nuk e di, kaq lek, binyak, kaq lek, ta afrojnë, bap, edhe këshu, shto dhe turizmi, janë të lumtur njerëzit, e tjere, tjere. Merë një falas, nëjse. Absolutisht. Danimarka është në alarm dëmtime, është duhet thënë, janë prishur gjitha planet e Gjani dhe Bjazit, pasi kështë e logaritur, si shto. Që është kjo, tha, futja kodë, tha, gupto, do më thënë, uvra Polcen, Slu Eriksen, po... Po, unë këtë e qëj planin tim, pa. Ku që? Unë e kam bost kemer ma të... Janë plot, atë pak të lajmë ishte i tjil, alarm dëmtime është Danimarka, mungojnë dy lojtarë. Dy më të mirët pra, se Eriksen është Danimarka. Eriksen, Eriksen, okej. Eriksen është konfirmuar sot. Korndeli, Polsen. Hojbjerg, Polsen. Se, kështë mungon? Jo, këto nuk mungon, po këto janë lojtarë kërësor. Atë e Lorti. Kristian Polsen nuk është në lojtarë shumë rëndësishmë, realisht. Pa, hajtë më? Forca është grupit e Danimarka, së kurse është e Shqipria. Nise, Gjani dhe Bjazi do të bëj pak ta dy lojtarë. Po, do bëj pa këto dy lojtarë Danimarkës, dhe ketë pak vështirë, por nese, sepse një trajneri mirë për shtatën e situatën ku është. Shkop, do t'i duen rreth 2-3 ditë tani t'i shpjegoj Lilës që nuk është Polsen. Po mirë, por këtë maju, në këtë... Po, në këtë maju, por nuk është... Shko, Lila, fokusov. Do jetë një tjetër. Në vend Polsenit, që numëri kështë e Polsen? 24, bravo. Nuk do t'jetë numëri 24, do t Po pra është i dëmtuar, Lila. Okej, oj, maj Polsen. E kuptal, kjo është problemi. Lilës do t'i duer një 2-3 ditë për t'kuptuar... O trajner, po s'i ka Polsen atim, mes lojës. Qa t'boj unë o burë? Do t'shkoj do maj Polsen në stol, jam i sigur. Nese, për te i këti problemi, komptarja shqiptar, e cila ka shancë real, këto 4 ndeshe, pra të kualifikohet, do të luaj me skemen. Komptarja jonë, 4-3-1-2. 4-3-2. Ja futa kotë. Numërin e telefonin do dhemë. Qa s'keme? 3-5-2. 3-5-2? 4-5-1. 4-5-1 do luj. Mendoj se do luj e 4-5-1. 4-5-1. A, qa menojnë se do luj? Po, është Jim Sheetin mbrojtje. Po? Që të zëvëncoj Mavraj dhe Curin të vrak. Dojt... Si ka mu siluan Jim Sheetit? Na. Luri, ca, na. Ose mu të luj dhe Ajeti. Na pra, Ajeti... Po, nuk e di, kishe morë me sytë mirë Jim Sheetin. Pastaj do luj Agolli. Nuk e di, po besoj... Agolli në të majtë, Hysaj në të djathë... Nuk e di ishte në dyshim Hysaj. Se? Sepse kishe pas një problem të vogën së tërvitje. Nuk ka problem të ta kaloj, Hysaj ishte që një fort. Po, gjithësit... Me zfusht si e prashgon, Mateo. Shpeto, shpeto. Nuk e di, kukeli... Kukeli, abrashi dhe dojet një me zfusht muskush. Gjak. Besoj se do luaj kache, po, dojet gjaka. Më duket se kishte thënë që nuk do luaj Odise Roshi, po do luaj gash. Nuk do luaj Odise Roshi, po do luaj Gashi, që lidhje kanë këta dynë? Nuk e di, këshu lidhje dzova. E di, po këshu lidhje dzova. Nese, mase do të luaj pra... Me dy sulmus. Nuk e mendoj të luaj me dy sulmus, sepse Roshi nuk luan dhe sulmues, gjithesi. Jo, do të reskejme që të luaj me... Lila dhe Lenjani dhe të luaj me...
cikash në sul? Se di. Ne, shën cika. Shën cika. Dhe më e bukra e gjithave, sepse kot nuk e lajmë për në fund fare, po për kombëtarën do flasin, do flasin ishin pyet disa lojtarë, nuk po i them emrat, shën cika, që i kishin thënë, nëse fitoni me Danimarkën, do keni një bonus, edhe gjithë bonusi për kombëtarën do ishte 200 euro, më duket 10 euro për lojtar. Po, 3000 minuta kombëtare, ndërkombëtare. I kishte thënë që këto të lojtarë kanë thënë që jo, si pranojmë lekë, sepse ne nuk luajmë për lekë kombëtare, ne luajmë për euro. Për, po, për, ne luajmë për kombëtarën, dhe bravo i qof. E kanë thënë me vërtet? Sinqerisht. E, më në fund çuna, jo, sinqerisht, mendimi im ishte paçka se nuk janë lind këtu, paçka se nuk janë rrit këtu, ato me vërtet ndjen që luajnë për panelin. Jo, një mesazh shumë i mirë, pra është i vetmi grupim i cili na përfaqëson. Po themi grupim, qoftë ai grupim qeverisë, qoftë ai grupim arti, qoftë ai grupim njerëzish qytetarësh, por i vetmi grupim njerëzish i madhër apo i vogël çrëncikat, të cilët jo vetëm që na bëjnë krenar, jo vetëm që na përfaqësojnë ndëjnësisht, po themi në kompeticionet më të rëndësishme, më të rëndësishme siç është futbolli, por kanë treguar një herë të vetme një grup i vetëm që ka diçka më të madhe se paraja, ka diçka më të madhe se një pozicion, se një përfitim monetar i momentit, ka diçka janë ato 100 milionë euro që do marrë idealizëm dhe dashuri ndaj atdeut. Dhe mendit e këqia shqiptare, normalisht do thonin janë ato 100.000 euro këtë do marim. Janë ato që do marim kur të futemi në Europian. Kjara, dance like we're making love. Si mund të bësh të shkatë? Kërcesi më bota shni. Se po të diskutonim këtu, do më thamë. U të regumë shumë serios, se të rada kur folin për komptarën, po që unë atë nuk është se lunjë, që pa e kam vonë 1-3 plus. Jo, nuk du më lekë pista, s'du më lekë të federatës. Ne i fitojmë vetë. Ne i fitojmë vetë. Përse o lekë të taksa paguese do marrim e. Ese, edhe të taksa paguesit do ngelim, edhe biles të lajnë do të dhëtë atoj jam. E më thujet ti po, sëse do thush në i gjotë mira, ku do? Ese, të dashur mirë, pra, aksioni ndërmarë, dje kunder informalitetit ka prekur edhe stadiumin Loro Boriqi. Puna me impjantin që pëndërtojt në Shkodër është të nërprerë, thot ditë në djeshme, pas aksionit organizuar nga zyra e antikrimit ekonomik në drejtorin rajonale të ty qiteti. Po. Pas kontrolit të ushtruar nga inspektorët, ka rezultuar se gjysma e punëtore që përpunojnë atje... Qa kishin gjysma? Ishin pa dokumenta? Pa dokumenta? Nuk ishin të regjistruar? Se paguashin më pak? Paguashin më pak? Tashi... Do të thua është ti me paguesh në pak, kush është paguesh më shumë, që të paguesh më pak. Sepse po t'jen me dokumentat, do i pagunin sigurimet. Po, edhe? Edhe do paguin më shumë. Se do paguin? Si paguin hiq? Do menin putonën të pak. A, hopra, njëse. E rëndësishme është? Në falj. Se u bre si e një shëvë. Se, falj? E një shëvë nuk e ditë qa pati. I dham një kafe, më nëse duket ja kanë dhe kafe të gazuar. Na u mbyt fare këtu. Mi që su bërë për frimari artificiale. Po shqipë që... Po shqipë që... Kështë alën dhe vetë, ja kështë alën dhe Mateo që duhet të bëndë. Ajo, do dhe po... Po shqipë që arion velia në dje. Edha një dy kishtë dhe një problem dhe kështë unë nga dy bjure ka të në kom, para emisionet dhe... Më falë, du thënë? Nise. E ka nga fiqtë, më nga fiqtë. Me fiqtë bëhe shkryetar bashkiore, po... Mos haj shumë të. Ishtë dalë bakë. Një stadium që po bëhe nga shteti, apo jo? Nga shteti. Janë firma do të? Po mi më mirë, shteti... Shteti del, thot. Kush është firma që do të bëjë kjo firmë? Po, e me koncesion. Del, firma e bënë. Po pra. A, firma në vetë vete kishte... Po shteti, për dërsa ka vonë firmën, duhet të sigurohet që a firme ka vonë, ta kontrolloj atë gjatë kohë që bënë punimet, se nuk janë mirë me afatin, se pas kanë qenë keq edhe me dokumentat e punëtorve, pas ka pas shumë probleme kjo firma. Mosdoshta nuk ka qenë firma dur. Korrupsion. A ka dhe Amerika do më thush ti, po këta e diun. Po se përshet që të... Po që më thut ashtë, korrupsion ka gjitha ne. Po për kërë kej... Si? Tari, ti ku do të dalësh, vëlla? A ka fajnë shteti, apo e ka fajnë firma? Apo e ka fajnë shteti që gjeti firma? Po se ku shëvuni firma? Shteti. Po pra, shteti ka fajnë. Tani ti i bje thua që edhe feja ka fajnë që ka vënë priftin se prifti ish pedofil. Po pse ku shë ka fajnë? Absolutisht prifti. A faj është jetim, po thutit ashi? Ora, faj nuk është jetim, faj është i fajtorit. Po kush është i fajtorit? Firma! Firma! Po pikërish kush do tjetë tjetër?
Tani, e dikush ishte do të ishte fajtor? Kush? Shteti, nëse firma do të kishte njerëz të paregjistruar dhe do t'i toleronte ata apo do mbilte një sy apo do mbilte një vesh. Shteti ka dhënë me koncesion firmës një punim, firma gjatë rrugëtimit të saj të punuarit të atij projekti ka marrë disa njerëz të cilët nuk i ka regjistruar. Shteti për treguar seriozitetin e tij, tendri ishte rregull. Ka bër. Nuk flasim për marrëveshje të mëdha. Se është e kotë dhe është e turpshme nga ana jote të pretendosh që një tender i tillë do të jetë pa interesa dhe pagesa në dorë. Ne flasim për punëtorë, o zotri. Ah, okay. Ne flasim për rroga 300-400.000 lekësh. Nuk po flasim për kontrata 300-400.000 euro, të cilat paguhen majtas djathas për të marrë tenderin. Një më mirë. Tjerë. Më fal, dakor, punëtor kanë vdekë në Katar, edhe paguhen në dorë etj. Që merren nga ato janë kritika, Mateo. Oh, kritika perëndimit. Për këta Elem muslimanët gjoja të këta lindorët arabët. Elem, thashtu ishin dhe për... Atje punohet në gjithë totalin e Katarit dhe të Emirateve të Bashkuara, jetojnë 2000 arabë, pjesa tjetër janë kinezë, afrikanë, e jo. Shumë arabë. Hajtë, nisë Elem, nisë Elem, më mushe menin që nuk ka faj shtetit. Nuk ka atë të faj shtetit. Rofë shë shtetit. Ikin. Tornare senza sapere quando andata senza ritorno ti seguire fino in capo al mondo all'ultimo secondo volerei da te da Milano sa giubi fino ad Hong Kong di ship ship Gjikita Borshi si flasin ato ti folurën e zonave të ndryshme të Shqipërisë ti di një shqiptar që ka ardhur nga Greqia domethënë që ka jetuar në Greqi po Ti di, nese, ato ti di dialekt. Greqisht. Ti greqisht, po. Ti di frëngjisht. Po. Po e ke arru. Po, e di. Italisht zjarë farë, si shdo shqiptarë. Italisht zjarë farë e këtu. Në anglisht e një mirë. Anglisht e një. Po, që do më... Spanjisht. Do të shpanjisht. Cinco sparadas de gol Paraguay. Ti di edhe spanjisht e rrë. Po di vetë me ato të futbolit. Bravo ti. Cinco sparadas de gol Paraguay është 6 raste për gol. 6 raste, e? Për Higuainin. Bravo ti. Bravo. Cristiano Ronaldo, Xavi Hernández. Po çfarë rregullu akoma me punti? Më kërkuan drejtor të gjuhës huaja. Drejtor? Dija më shumë gjuhë huaja se vetë drejtori. Bravo ti. Spranova. Spranova? Po pëlqejnë, janë përgjithsisht pozicione për ignorantët. Thonë një ekspert ose supervizor deri dikush të kuptueshëm. Po të bësh drejtor. Vetëm s'di të bësh asgjë, thjesht je drejtor. Nëse ç'në cika kjo. Unë jam këtu me një top i cili shkruan Vodafone dhe Vodafone ju shoqëron gjithmonë me rrjetin më të madh në botë 4G, siç e thotë kënga From Rome to Bangkok dhe në të gjithë botën. Ashtu. Okej, si e kuptova atë çaj. Nëse Vodafone bikalu për të informuar për super ofertat, eventet, aplikacionet e kështu me radhë. Sigurisht hapni edhe fit më të zgjatës për para ofertat e Vodafone. Ndërkohë që ne kalojmë pikërisht te tema jo në Facebook, me Albania kemi postuar. Si reaguat, apo cila është kapsha më e çuditshme që keni hasur në rrugë, si keni reaguar ndaj asaj më të? Ja po shoh komentet, Rel Hoda për shembull thotë ç'kemi me nëse do shikoja një kafshë jo të zakonshme, do ta ftoja për një kafe, thotë, ha, jeni të papam. Faleminderit. Thjesht Elda. Po. Thjesht Elda thotë ç'kemi Mateo thotë, do bërtisja me të madhe në rrugë nga frika dhe do bëja një foto. Armando Qokaj. Kemi Mateo Porudi. Ja se A do ta shtoj këtu ka Armandon. Armando Qokaj, o rutizmo, o legend. Okay. Po ku je o bish? Ato legët... Hej, me të thotë kësho një kafsh, legët që jo kam Mateo kur do t'i marrës. Në rrugë normal që friksohem, thotë, Lys Gjafa në rrugë të lagjës time të gjithë njerëzit kanë bërbrënda një kafsh të jashtë zakonshme dhe nuk do habitesha nëse do shia një dit një kafsh të tilë në rrugë Dilara, Alara, përshëndetje Mateo dhe Rudi thotë nëse do shikoja një kafsh jo zakonshme. Shko tani se më bremë fiksime, këto i shton vetë tani Mateo dhe Rudi. Jo, seriosisht. Març, lexoje. Do të lexoj vetë komentet. Lexoj. Se të gjitha ato Rudi të puthë kam jetë nuk i lexon. Lexoj. Lys Gjafa po lexoje. Jo, e lexova një Lysin mo. Po kë lexoje? Po ha, vazhdo. Dilara. Po, lexoj Dilarën. Përshëndetje Mateo dhe Rudi. Hana, nëse do të shikoja një kafsh jo të zakonshme rrugë, do të bërtisja me të madhe, do të largohesha me vrap. Jeni më të mirët, sidomos si Rudi dua fort. Ernesta Demo. Nuk do të kisha asnjë reagim se në ditët e sotme rrugët i keni plot me tilla. Okej. Okay. Ne kanë dëgjuar ne. La Divina. Haj çuna thot, nëse do të shihja një kafsh jo të zakonshme rrugë do të hyja në rekordin Guinness për vrapim. Aha. Kështu ndodhe edhe me kafshët e tjera, sidomos me qenin jeni the best. Faleminderit shumë. Eva L. Gjishti. Do t'ja fusja vrapit. Mateo, je shumë i mirë. Po jo si Rudi. Pas fjalë. Goca luftëtara lëshoi një klith më aq të madhe sa njerëzit thonë çapati kjo kështu.
Okej, okay, Mario Aliko do të bëja një selfie. Keçmend. Orinda do Rodakaj. Orinda Rodakaj. Rodakaj. Asgjë të jashtëzakonshme. Kaf shikoj për ditë. Po, nga ata me dy këmbë, ama që janë të rrezikshëm. Te struci me dy këmbë. Po dinosaurët. Do i kërkoj autograf. E njefte? Ka kërku autograf? Ishte ai rasti pra të njësë njështë. Qështë që të kërkoj, e? Casey Matera, do beja sikur se shoh dhe do ikja... Ikja... Tung, të shkjura. Okej, okay, mistrecja vogël, që kemi quna. Po që kënjë kashë në rrugë do të beja një foto me të pasajt e të përkjafoja. I love animals. Mateo, si do reagojë ti? Kjetë, mistrecja. A, pyt. Fati bosi, e fundit kjo. Fati bosi. Hajde ke gjagje të jap një karamel. Si ishte, a, si ishte? Hajde ke gjagje të jap një karamel. Një mavë, mavë, dhe shpalesh... A, që janë bitëm të pelenësit. Shpalesh komendi fitus, kida muziki premtimet. Kanë ato los pikë. Kanë tjep dhe vjos. Kanë paro. Doli e në për kusar, dil moj nëmë. A ku të? Nuk e kuptoj farë, që a thotë dhe? Që është gëtë? Po të se të da kuptoshti? A i është arti? Së është? Pse që atë drejt që kupto nga Picasso, për shumë që ka me i mirë. Asi gjo. Kush është Picasso? Nëjse, një franceze do të përfitoj 900 euro në muaj, Mateo. Po? Në shtetin e, në qytetin e Francës. Në qytetin e Francës, e? Në qytetin e Francës. Qa shteti që ke? Montpellier? Paris. Paris. Do të përfitoj këta, pra 900 euro në muaj, të ka alergji nga wireless. Nga wireless i? Po. Qa, si jeton kjo? Si jeton. Mundoj të jetoj pa internet. Ka alergji wireless i në kuptimin që se përdor dot apo ka në i gjon... Jeton me 4G. Ore, me 4G e morve shumë, po... To, qa? Si ka alergji nga rezet, nga valet? Në fakt, tani që mendoj ka nga valet për gjithë. Po pra, kur ka nga valet, i bit ketë nga çdo gjë dhe i bit vdese. Këtë vdek. Nuk e ka alergjin me vdekje, ma to alergjin e ka me teshtima. Po jo, po thuj për dalaj se dhe jetë ftofer. Nuk e shtoj, teshtime për sëritë. E ke parësisht, do në thënë, dalë barë, kam alergji u alës. Nuk di gjë, unë në them që gjykata e Toulouse ka vendosur që pala pa ditë se e Marine Richard vuante nga sëmundja e quajtur EHS, e cila sëmundje është një sëmundje e rallë që ka një ndjeshmëri ekstreme ndaj rrezatimit pra elektromagnetik, cilat shkaktohen nga shumica e pajisjeve elektronike pra. Ishte si ishte sëmundja EHS? EHS ishte sëmundja? Jo po VHS kaset. EHS pra quhet sëmundja dhe po themi wireless-i është problemi kësaj. Shkaktari kryesor sepse është diçka që ndodhet kudo në çdo lokal. Edhe do morë 900 euro tash, ja? Se është smun nga wireless. Do të thënë i bie që unë paguajmë dhe unë nga shteti shqiptar se kam alergji ndaj budallikut. Ti do të paguash ti? Hmm? Do të paguash? Po kush i bit paguaj? Ti bit paguaj një që ke alergji ti? Nisë, çan këto ligje në Francë, se kuptoj, do të paguat edhe atë se ka alergji. Po ka alergji nga lulet. Po pra, nëse do të kishte alergji nga lulet, kush do ta paguante? Lulet? Si kush? Luli apo? Çfarë të bëj luli që kam lulzim? Ë? Çfarë të bëj luli që kam lulzim? Nëse nuk e kuptoj fare këtë pjesë. Çfarë kupton ti? Pse duhet të paguaj shteti këtë? Pse s'do të kupton? Po shteti pra e ka lejuar wallet. Po pra, edhe një njeri që ka alergji nga lulet, shteti ka leju lulet. A kupton ti kishin presë, është në Po lulet bën vet. Po dhe wallet si bëhet vet. Çfarë? Sikur se po bën vet pra. Çfarë ti bën? Kjo të regon tash një që diferencë që ka Shqipëria pra në shtetë e tjera. Po ka lezete përpëse që ne jemi budalejt paguim lek kota? Përpëse taksat, po do t'i eqim në ne jo japim politikanë. Nëjse, pra. Maroon 5, She Will Be Loved. Absolutisht, do të përshëndes Vodafone, sepse në shoqë
inspiron jo vetëm neve këtu, po gjithë Europën, gjithë botën me super super oferta dhe super evente të organizuara. Dihen të gjitha këto duke parë Vodafone.al spotet vërdall, po i dini vetë ku shkoni për të bërë imbushje me këtë ofertën, me këtë sepse na shoqëron gjatë gjithë kohës Vodafone Power to us, power to me, power to gjithë. Ndërkohë që Medi ne shoqërojnë dhe eventet mëdhaja, aty ka event sigurisht është Medi për të gjithë që nuk keni patur mundësi të ndiqni Anastasia, ku ka qenë Tiranë dhe sigurisht për të marrë disa nga detajet e ati eventi dhe koncerti, ne kemi përgatitur diçka për ju, e ndiqni. Dhe talën vetëm me policët tonë, pa të policët në Amerika, ne pëse si bëjmë film këto gafat e operacioni shkau gau, shkau dau. Kusë një ka bërë filma, pëse ku mendojnë se ka linda jo policët? Si ku ka lind. Andej pra ka lind. Po pra, po talën me rusët, talën me ne, shqiptarët, na bëjnë këqi, mafioza, tjerë, tjerë, policët Amerikës që kanë këshu gjithë më të mirët në botë, janë policët që... Kusë ka bërë policët shqiptarë mafioz, më? Policët shqiptarë janë bajtë trash. Ne shqiptarët përgjithsi si popull, na bëjnë këshu në për filma mafioz, jemi mafiozët, kurse Amerikonët janë policët e mirë që i zgjidhin gjithë gjonat. Edhe kuptoti, po e di që ka nuk... Filmave të Amerikës janë pikërisht me policët cilët janë të korruptuar me të. Po pra, është një keqë, po të gjithë tjertë janë të mirë. Ja ta them unë, qa nodhë. Po të ishin gjithë këqinjë, zë që e i policipër. Ja ta them unë pra që ka nodhë. Qa ka nodhë? Tre efektivë, nga ato që qullëtit këqinjë. Jo të këqinjë, tjeshtë pak të trashë, kishin marrë një lajmërim që ka ndodhë një grabitje në X zonë. Në Atlanta, Atalanta. Kishin shku me vrapë këto. Kishin nga tru shpinë. Duke nga tru shpinë. Nga tru në emri, në? Nga Ryan Bryan. Po, kishin nga tru shpinë. Shkel të hapë derën, që grabitje. Ta shi, kjoj zoti shpis që kishin nga tru shpin, kishin kujtu se këto ishin ajdut. Ajdut veshur policë, po. Dhe kishin zje shotganin kjoj. Shti kjoj, shti ato, shti kjoj, shti ato. Ishin bërë 4 budalej? Ishin bërë 4 budalej që gabimisht po qëlonin njëri tjetrin. Po? Kuptoti, ishe plagos një policë, ishe plagos kjoj zoti shpis, edhe qeni. Mos! Mas, kur i marun fishekët, fillun me të shajtme. Kur shajte i polici, tha, e, po unë se kom emrin shuk, tha, se ke emrin këshu, e? Jo, e kështë të më kërë, aty usë qarru. Me thënë, në gjithë të historimi disë 4 budalenjsh, po, e hëngri qeni? E hëngri qeni. Kopëson me qeni, me në. E, ta më mire, këti... I disë 4 dera, shta, njeri do të handë. Jetë qeni, kështu që kujdes, edhe po ju erdi policia gabimisht, mos i bo rezistencë. Po pra, e këshilë shumë miqësore dhe shumë e rafinuar. Nëse futen tre policë në shpinë tënde, nuk janë hajdut për gjithësi. Jo, nuk janë hajdut, janë policë kaq, mjaftë të thjesht, nuk kemi pëse zgjatë një më. Ikim, gjë muzikë të mirë, vinë prapë të me një surle. Shef që po po... Që që... Tu për e dërdim qeshit? Pa, kemi thonë, në shqiptarë të vujmë, jo se s'kemi burime, po s'kemi menagjim burimesh, turizmi, hidrocentralit, uj, etjer, etjer. Po, Britania ka një problem që nuk është se ka... Jo Britania, Birmingham. Po. Qyteti Birminghamit ka apur një bank të donacionit të materialit genetik të mashkullit, pra po themi... Po. Po, materialit genetik i mashkullit. Mashkullit. I cili është përgjegjës për i prodhimin, por në këtë bank t'i ashtë zakonshme, vetëm... Fjalla bank me sa duket i tre njerëzit dhe nuk i afrojnë, vetëm 7 persona janë regjistruar. Po. Me sa duket njerëzit Britani e mirë menagjojnë materialin e tyre genetik, ndërkoj që ne në Shqipëri e shpërdorojnë që në mosh të hershme. Shiko tani, se pas ti problemi, kishin hap një fond 77.000 pound për të bërë një fushat në televizor e tjere tjere, si në Danimark, që të thrisnin meshkujt. Tani, ajde, jep një donacion. E 77.000 pound në Shqipëri bën pishin olimpike. Jo pishin olimpike, po do filloj domate që si nafta me fuqie, ke prasë? Sa është me fuqie? 100 euro fuqia. 20 dolar. Do me dhe eksportoj ma i shumë sa që e qënë dhe në tregu në kinesë po të duesh. Kështu që, gjithë shqiptarët, në qofë se keni në i rrugë nga Anglia, kalonit e banka Birminghamit, po sa paguesh për... Nuk e di, po 77.000 pound ishte fondi që ishte hapë gjithsej. Po ku di u 1.000 pound? 1.000 pound, o? 1.000 pound. Tu ik direk e shpia të bëva ligjë për Angli. Po tani, si planifikojnë, po themi këto kompani të sukseshme britanike, si banka e donacionit? Po... Por është banka e donacionit, sot. Si, si. Êshtë bank donacioni. Po pra, shko jep. Po si sa paguesh, nuk paguesh, pra.
Si, s'paguash? Po, është banka e donacionit. Futja kota. Ja, pra s'paguash, prandaj nuk shkoj. Pra nisë shkojnë në Europë. Nëse, siç po shikoja, këta bankës ishin ndosur të bënin një të zgjidhin një politikë e cila do të ishte shumë efektive. Pra ti preknin burrat në krenarinë e tyre apo në tyre, po, thoshin që bëu bëri vërtet. Hajde, djeri tani, e murit me grusht. Ke kjo banka donacionit duhet me qenë me dokumenta, ti është donator. Jo, ti i shkon, pavarësisht ngjyre, feje, sëmundje, shumë duhet t'jesh me dokumenta pra. Do më thonë se paraqit një kartë identiteti i gjo. Kërkoj azil për të dhënë... Se e disa shqiptar pa dokumenta këja tje, po vetëm se s'kan dokumenta, s'po shkën do t'ke banka. Ja. Se e shefti. Jo më fare. Si jo? No problem. No problem. Atje t'lusin. Atje t'kapin prej dore, t'fusin prej. Hajde! Hajde! Nese, e shu dashur miq, faleni, faleni, mos e hedhni poshtë, faleni. All of the lights. Shu që ma... Shula. Shu, ne tani... Do ikim, po para se të ikim. Para se të ikim. Ju rikujtojmë Vodafone gjatë gjithë kohës sepse na shoqëron jo vetëm neve këtu, po gati gjithë me super oferta shërbime dhe super evente. Faleminderit Vodafone. Faleminderit gjithë juve që na ndiqni aq më tepër në rrjetet tona sociale, të cilat i shikoni me strisha teksa kalojnë, teksa kaluan fakt. Ndërkohë që ne do të lëmë takim sërish nesër në orën 19:00, ju urojmë një natë sa më të këndshme. Lulo. Ne dikim. Tu do na keni nesër, javën e ardhshme, muajin e ardhshëm.